Ndiq diellin me Vesur Operator. Shijoni paketat all-inclusive të resorteve më luksoze të Sharm El Sheikh. Duke nisur nga data 25 nëntore deri më 6 janar, do të nisemi me charter direkt nga Tirana, çdo të shtunë, drejt mikpritjes së ngrohtë egjiptiane. Emocione, kujtime të paharrueshme, mrekulli koralore të detit të kush dhe një udhëtim në kohë nëpërmjet piramideve misterioze do të jenë disa nga ndjesitë që do të përjetoni gjatë eksperiencës suaj në Sharm El Sheikh. Rezervoni në 069 70 13 13 1, klikoni në vas.al ose kontaktoni me çdo agjenci Vas Member. Join us, love us.